Një 85 vjeçar ka humbur jetën si pasojë një infarkti mesditën e së premtes në Shkodër. Së fundmi viktima kishte rezultuar pozitive edhe në testin e COVID-19. Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar me anë të një njoftimi për mediat se indieri nuk e ka humbur jetën si pasojë e koronavirusit, pasi moshuari nuk kishte shfaqur shenja klinike. 85 vjeçari vuante edhe nga sëmundje të tjera si hipertensioni, diabeti dhe prej 2 muajsh qëndronte pa lëvizur për shkak të një frakture në këmbë.